Nuredin Sulejmani, i burgosur në burgun e Dubravës, paguhet 1 euro në ditë për punën që e kryen që një vit në punëtorinë e burgut. Sulejmani është njëri nga më shumë se 300 të burgosur të cilët punojnë punë të ndryshme. Bashkë me të burgosurit e tjerë, shumicën e kohës e kalojnë duke salduar dhe duke rregulluar pajisje të ndryshme. Puna nuk është ndalur as gjatë pandemisë. Po na haro kreveta me punu për burgje, do tavolina, karrika që janë kon donacione. I kena jena certifiku pej gizit me isë standarte, diploma. Kena plyç të kurse. Kena mësu shumë. Shumë mirë ma si po mundësot me kontribu edhe në pektushit që edhe në tarmën me kon i afsun për shumë sene tjera, po punojmë punë që na vynë edhe jashtë, kur dalëm. Disa tavolina dhe karrige të punuara nga të burgosurit janë dhuruar organizatës Down Syndrome Kosova në Prishtinë. Ato janë vendosur në kafeterinë e kësaj organizate. Unë besoj që ka ndikim pozitiv, domethënë të dyja anët, në kuptimin që për më tepër besoj që edhe brenda për brenda institucionit të burgjeve të Kosovës, për neve, po mendoj, është shumë mirë që kanë mundësi të tilla në kuptimin të aftësimit për të tilla punë, edhe për neve fakti që një komunitet i tillë ka ofru mbështetje, ndihmë për komunitetin tonë, tregon shumë, mendoj që tregon shumë ndoshta edhe për neve si shoqëri në përgjithësi. Kjo punëtori ku punon Nuredin Sulejmani tashe një vit nuk është vetmja në hapsirat e këtij burgu, pasi të burgosurit punojnë edhe punë në bujqësi, ndërtimtari dhe sektor të tjerë. Përmes punës së tyre, vitin e kaluar shërbimi korrektues i Kosovës ka kursyer rreth 320.000 euro. Secili burgosi që angazhohet në punë e kalon ditën më lehtë, sepse është i angazhuar 6 orë brenda ditës punon pa ndërprerje edhe kalon shumë më lehtë vujtin e dënimit. Po e mira tjetër, është sepse kanë marrë profesione dhe kjo u ndihmon edhe pas vujtjes së dënimit. Përveç organizatës Down Syndrome Kosova, të burgosurit kanë punuar tavolina, karrige dhe shporta të mbeturinave për Akademinë e Kosovës për Siguri Publike dhe Qendrën Klinike Universitare të Kosovës. Aktualisht në Kosovë të burgosur janë 1462 persona, prej tyre të dënuar janë 990, ndërsa 425 janë para burgim. Nuredin Sulejmani, që fillon punën në orën 8, thot se do të vazhdoj të punoj këtë punë edhe kur të lirohet.